shkruan Andi Bushati. Sot në Ankara ka ndodhur një ngjarje e pazakontë. Kryeministrit shqiptar i është organizuar një nga pritjet më solemne dhe më pompoze që mund të ekzistojnë. Edi Rama hyri triumfator në Pallatin Madhështor me 2000 dhoma, garda e meherve, e veshur me uniformat e ish mbajtësve të tendës së sultanit, bëri rojen deri përpara tij, ndërsa vetë Erdogan nuk i kurseu epitetet vëlla, mik dhe aleat. Përpos ceremonialitetit, pati edhe më shumë se kaq. Raisi i Turqisë premtoi për të ftuarin e vet, pështetje në zgjedhjet e 25 prillit. Ai pohoi se investimet turke do të rriten. Ai konfirmoi se ndihma bujare do të shtohet, ashtu sikur se ndodhi gjatë pandemisë dhe tërmetit. Nuk do të jetë çudi që dhuratat, ndoshta lokale apo qoftë edhe ndërkombëtare të Erdoganit për Edi Ramën, të jenë edhe më të mëdha në ditët të ardhshme. Por pavarësisht nga ky gjenerozitet pompoz dhe nga kjo mbështetje e pakufishme, e dejnë për marrëdhëniet që sultanët e dikurshëm i falin vasalëve më të bindur, asnjë qytetar tjetër përpos kryeministrit ton nuk ka arsye të ndihet i lumtur, sepse dhuratat personale të presidentit islamo-konservator turk për Edi Ramën po paguhen me çmimin e shtrenjtë të erdoganizmit të Shqipërisë. Sot ne jemi vendi i vetëm në Europë që ka një kryeministër që ka pranuar versionin e regjimit autokratik të Turqisë, se grushtin e shtetit të korrikut 2016 organizuan gylenistët. Sot ne jemi vetmi vend që si pasojë e kësaj marrëdhënieje okulte kemi ekstraduar mësues turq që rrezikojnë të marrin dënime kapitale në Turqi. Ne po në përkëmbim ligjet tona duke mbyllur shkolla e kolegje sipas orekseve të Erdoganit, madje edhe duke shkelur ligjet e vendit. Tirana është sot një qytet që ka në zonën e saj më ekskluzive një monument në nder të martirëve të një puçi të pavërtetuar. Komuniteti musliman ka dorëzuar më vetësinë dhe ka ndryshuar drejtuesit e tij në bazë të udhëzimeve që vijnë nga Ankaraja. Shteti ka përdhosur një princip të panegocueshëm, duke i lejuar kalifatit otoman të financojë xhamin më të madh në vend, madje edhe ta modelojë sipas shijeve të tij. Prandaj, çfarë do pritje e madhështore ti organ Prandaj, çfarë do pritje e madhështore t'i organizojë Erdogan i Ramës, apo çfarë do lloj pompimi të reket t'i jap ai në skenën ndërkombëtare kryeministrit ton, kjo nuk është një gjë që na bën krenar, pasi kostoja që po paguan krejt shoqëria nga kjo përgdhelje personale është disa fish më e madhe. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.